Për të arritur më tutje e shpresën që Shqipëria një ditë do tjetë një vënd europian, edhe pse Rama po mundohet fort për të alarguar Shqipërin nga bashkimi europian, sot pjesmarja që vjen çdo ditë dhe duke uritur më shumë tregon që Shqiptarët janë më të vendosur se kur për qënë antartë bashkimit europian. Dhe ajo që duat them, është që kjo protest e sotme, e cila është protest paqësore, si që kanë qënë të gjitha protestat e tjera, pavarësisht provokacioneve, pavarësisht ndikimeve nga policia e shtetit apo nga segmente kriminale, Shqiptarët kanë përballuar çdo provokim. Dhe sot kjo protest është protesta e grave dhe vajzave, e fëmijëve të shqiptarëve. Është protesta e nënave, të cilat duan që fëmijët e tyre të ndërtojnë të ardhmen e tyre në Shqipëri. Pavarësisht se Rama është një nga shkatrimtarët kryesorë të ardhmes së Shqipërisë, sot shqiptarët më shumë se kohë janë vendosur për të ndërtuar të ardhmen e fëmijëve të tyre në Shqipëri. Shqipëria është një vend i bekuar nga Zoti. Dhe ky bekim që Zoti ka dhënë shqiptarëve do ta bëj forcën e shqiptarëve, forcën e këtij populli për të përballur me sektin më kriminal që ka pasur ndonjëherë Shqipëria, sektin e rilindjes, të cilët kanë kapur çdo segment, kanë kapur qeveri, kanë kapur gjykata, kanë kapur parlament, kanë kapur çdo gjë. Por vetëm një gjë nuk kanë kapur dot. Zemrën e shqiptarëve, zemrën e shqiptarëve, e cila do të jetë ajo që do të luftojë deri në fund për ta çliruar një herë mirë këtë vend. Dhe kjo ditë e sotme do t'i japi fund tranzicionit. Tranzicioni i 30 viteve në Shqipëri, tranzicioni politik, ekonomik dhe social, do të mbyllet me etapën e Ramës. Dhe Rama do t'jetë etapa e fundit e tranzicionit shqiptar, dhe mbasik e sti Shqipëria do t'zhvillohet dhe do t'jetë një vënd e Europian. Dhe një akullë e madhë. Kryeministri ish quhet për frikacak, do të mundohet që ta çojë deri në zgrabin e fundit për të justifikuar përballë kriminalëve, për të justifikuar përballë njerëzve të cilët e kanë marrë pengë dhe nuk e lejojnë të largohet. Dhe pavarësisht nga kjo, 30 qershori do të jetë një ditë në kalendarin e shqiptarëve, si çdo ditë të dielën e tjerë. Gjithë të dielat e vitit nuk do të jetë ditë zgjedhjesh, sepse nuk ka për të pasur zgjedhje. Kjo gjë është e vendosur, pavarësisht se Zoti Rama në ëndrat e tij dhe në mendjen e tij mendon se mund të ketë zgjedhje. Ne pengojmë zonën e tij. Ne nuk pengojmë sepse s'do të ketë zgjedhje. Është shumë e thjeshtë. Është një akull e madhe simbolika ditës së sotme janë ndërgjimet e dosjes 184 dhe 339. Asnjë nga ndërkombëtarët nuk ka reaguar për këtë dosje, pse mendojmë se nuk po i mbështesin faktorin ndërkombëtar për procesin tuaj dhe kauzën? Heshtja e ndërkombëtarëve është mbështetja më e madhe që ju jep shqiptarëve, sepse heshtja e ndërkombëtarëve për dosjen 184 dhe 339 tregon më së miri kapjen e Edi Ramës. Megjithatë, ajo që dua të them është që 184 dhe 339 nuk do ta gjykojnë as ambasadorët, as ndërkombëtarët, as ministrat e jashtëm, as kancelarët, as presidentët. Dosje 184 dhe 339 do ta gjykojë drejtësia shqiptare.